Sponsor gjeneral për këtë sezon, Luxman, Rruga B, Prishtinë. Shikues të nderuar, pej kur e kena marrë këtë nushe, e kena di që ka me pru vdekje. O zot bre, a ndodh ajo dit najhere. Paramendoje tu e shpërnda gulloshin me gëzim. She. Nusja e vet me n'rruzull tokësor kur të vnon shaminë e bardhë me buzëqeshje. Ka, ka, e vetmja ditë që unë e kisha kajt pi gëzimit. Shehe ti, hala hile, o bo bo, çfarë po dëgjojnë këto veshët e mi, çfarë po thua, më brefasove, me po shem shërë dhe posha lojnë. Ja, çfarë ndodhi e niva, po çka do të ndodhë tash? She, u shërroj të të. Mira? O, pasha të lumën, Allah ma theve, o gji. O gji, se ti si e për këtë, për për Dragadano, o gji. Unë si e për nëjse në ekstra. Ngo, golopën, golopën. Tre gore. Ngëm, që t'ma, që t'ma një kofe, një espresso, një e 4 e 37.5, që gji, se shumë po këtjel na. Që për po ma pështjel që si numra? Uj, espresso në gjysë, mos ma zgat këtë. Se me kona atje në Gjermani në Bakery. Që aty në furre për një kofe, nuk e zgot. Të shtrenë të rashillak. O lëp, kujdes shpo fol me mua budall. Jo heq. Kujdes. E se me konë në Gjermani në tankshtel që aty një kofe, nga të një kondinieri. Mos më bë, bësh këtë. O lëp, apo Pa do se me më shiti. apo do me të myta qa u bo budall. Ue! Ej! Apo një me kjo? O i ka, o i ka më shumë, mua, o budall. A do me që të hosi e vremq, o budall. Ej! O vremq. Oj Allah, oj e të kesh me dushe. A jem gjallë, a jem gjallë me? Gjallë dhe po keshe me dushe. O zot i madh, Oj, o zot. zot bre. Hu, hu, ndëllin Ja, lash. barko të Ja. ja. të kesha. Valloj, mali, më kish pa morë me rrejt dikën që shtet. Po edhe ti pak valloj, dur po më dhamin të qilë. Shuj, shuj, e shtrik plak, shuj se edhe ti është në fort dur po më të të sjell. Të shiti. Aha, po, a? Se ti më ke mu tajna ko. Këshyre me vetën që she bu, si ta but, më fol mu këtu për pesh. Qyre i he? Vend si me ma uru ditlindjen sot, ti shkon rrehesh me mu. Pse kush e bashka ditlindjen me uru unë e sot? Ha? Unë e kam ditlindjen sot. Ti e ki ditlindjen sot, a? Po de, Po sot e ki ditlindjen, a? O maneta, a del se në penzion, a del vitin tjetër. Penzion. Vitet janë vetëm numra në me dashur. A vish numra. Po a e ki gati me bo at numrin 3 shifrur. Në 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 6, 7, 8. Boll, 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 nalu, boll. Me vetë mia po 7, do me bo hajgore ti, a? Hajgore. E posh, Allahi, nushe, kalgjëm, drejtën, shovjet, je ka i bën. Nuk bëj shumë, 26 i bëj. Që shurem? A do më shaha gjyshën e vjetë vëm, kishu që? Nuk rrej, nuk Hajt, jam. kalgjëm, kalgjëm, shovjet pi bën. Shiko gjë kërkujnë, hajt, hajt. Ani dhe se nuk bëj shumë, 36 i bëj. Kuku! 36 vjet? Më në shkëlqeni jam i konë 26? A të ko ka ngull me i far fjale ti? Nuk u ngull pa e ka pas fat që më ka marrë mu. Shpi bjen tash. 5, 6, 7, 8. 7, 8, 9, 10 vjet më e madhe që shkëlqeni je, a? A e vazhdojna mu rrej se unë e ti me që mirë kur qyshi. Po na vazhdojna më rre, gjithë qysh. Shkojmë! Tararam. Kjo po i miri, po cet. A kum le zarë zarë. So e mora, ku t'ja mora? E mora opinionit vëllai në gjisë se pat Po nevojë. e lop, ku t'ja bleve? Kujt pi thu lop, e lop. Nëse se hajgore, bona. Kujdes. E, ja ku morë shqiponjës për ditëlindje, surprizë. Qyre, qyre, u bës, he? Hej, Ko, ha. e bojna kishe këna ble për gjysht. Bashk. Pse? Po di qysh, nështë i hinë që e pak bre se s'më marros. Edhe në dhërot treshe kështu. O i lop. Ka o i dalë lop, bre se- A din që ai të fole budall. Hajgore, bona që, qysh në zejet. Hëp në kerr. A më i mirë ka ka. Edhe ka dalë pe gërridh me ato Jo, jo, mirë, mirë. lopa. Po si gra, ole bre. Shitty, shitty lady. Na, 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 na. E, e. Qa? Ashtë shpejt që s'dan më rrit këto. Qysh më ka dol shpejt si kryl. Ha, si shaboni kur u bët flok. Mëre fot që kur na fok shpote. Çka jeta jam me lop, jam me bollica, jam me bodoll. Në serë speca, po a din çfarë këngëtare ishe kon bre ti, ej. Fat mikrofonin ishe dol. A je mirë, jo mirë nuk jam. E kishe kon. Tash do të me bo atmosferë për speca. Pse fati me bo atmosferë për speca, ku i ki nushen? Edhe nusha po m'doket shkoj në shpi. Çka po lyp nusha në shpi ti në serë? Shko thirre, po shkoj pe thirre. Ja shko edhe. Nushet e sodit s'dojnë as me punu, as kurgjo hiq. Neve vjehrra po na ngulet, tani vjehrrat e këqija. Nushe, shqipojnë, para se kena punë, ej. Shqipojnë. Po që shkaj zedi? Hajde, hajde shërronat e mi. Ku kjete i nanë? E, kesha bona një pazar. A me vash mirë. Mua, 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 mua. Mirë, na po. Ike. S'më jep dorën, a? Ish, me ty ashtë drek, ashtë dorë. Shen. Më re, në është. Ku ki gjenin unesh? Kesha bona një pazar, dej poshtë. A po, a? Çfarë pazari është? A peshe si tramafil? Po, mre peshe i mirë. Ja ka ble shqiponit që këbusi, që? A të thash mos ma prish surprizën, ai lëp. Mos ja prish Po ja ke ble, por ti lindi ja ke ble. Kush ja ka ble kerrin? Që që kë? Shqiponi shi. Grushtoni i ki ble kerr për ditëlindje, anonës tonë kur si ki ble sen. Barë dhe bëtar. Edhe ty ta ble benon, hajde të puthi. Hiç po Hajde du. të puthi veç një tru. I qova unë. S'më du. Kam pa jo ne. Mu më ki lonë në kom. Edhe atin sa ja ka ble? So? 18.000 euro. Ja ka tho në sy meje. Këti se besoj se ky rren. Ky me Vete. bu, ky me mësmu mu, ky bën gjithçka. Gjen, që e ki ble kerrin Shqiponis? 18.000. Hiç ish rren. Kanë që ndaj, sa e ki ble? 18.000 euro. 18.000 euro? Po. Oh, non. Le sa dush, edhe 18.000. Non. Oj nona e mira gji. O mirë, Po- mirë. Shumë ke hybe për mi be, t'ja e budalla. Kur e ka morë vesh çmimin, e i rotë lekt. Ha? Ja, ja, mirë, mirë po duket. Non, a i mirë, ata mati tensionin. Ja me çfarë tensioni, Allah hile, e kombinote ato qpf, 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 edhe janë zënë frymën dorësh, s'mune dora me marrë frymë, mirë, mirë, Pa, mirë. dhe, pa. O shtarë, s'hajde me u dhe jashtë. Hajde se e kemi një fa punë, na. Më, më zbleni hapa, a mi 18.000 euro i ble hapa. Heq më stanim, po qëta? Mere që do në na foti, sjell ka pak. Kemi një fa punë. E unë i bëj, i bëj me dorë djatë, ma shevap është. Që më thirë më e lenë në shtrit s'mu. Nga. Nga. Shkëdem pazar, bli do ballona. Po? Edhe bli a din dashtë që kërsosin shumë kështë pa. Vesh do ballona dhe një qasi. Pas, jo, jo, ngëm. Dashtë që qa shtrisin, e, edhe shka merë një torte, që e kom parasit Shqiponës, për m'ja bo surprizë kerrin. U kry, Po. u kry, ja i torët. E, fukare, që kërë spote, po po dhe më 5 euro jemi, ta peshe të s'ki. Po mi mërë për grotone e ki, bere, bere. Shtarë! Pret bre pak, edhe mos fal se s'dohet. Qetësohu, stanin, meno veç senet mira, deri sa të shumë qysh po del. Veç edhe pak. Mos livrit se më duket s'do të as me livrit, po me nejt kështu pse e ngrit. Mirë moj është. A ki naj sen tjetër, a? Ka ndodh naj sen? Qysh më e mirë është? 18.000? Ku ki fotë mirë 18.000 bre? 18.000 euro, ej! Ku ku të në të pore? Jo, jo, gabim je. Ha? 120 me 80. Çfarë 120 me 80 me për kerrëm të full? Për kerr që ta ka ble ty shkoj zeni, 18.000 euro? Për ditëlindje kerr. Ku zë? Kush më ka ble kerr mu? Shkoj zeni për ty të ka ble kerr për ditëlindje 18.000 euro. A e ki për një me? E për e gore, për një me e kom, se që shkas mu pa lidhe. Jo, me. A i mirë, Gji. Mirë. A i ma mirë, hale ky. Kalojmë, Pe, kalojmë. është e vërtet që më ke bli kerr? Ku është more të ka ble kerr për ditëlindje? Ti kerr për ditëlindje mu në na foto më tha. Po, ne? Po, jo, që... Po be, po të kom ble kerr, po kur një surprizë nuk ma lata Gji. Se më s'pjo reke mbark be interesant. Që ki me unë veç i gadzove që i ki ble kerr, që i gadzove që e ko kerrin në bërë, që e ki pru në bërë. E kerri në barë është a? Po, dhe? Po. Po që, unë e sen që të gadzova. Hiq. Pse mëre non fol? Pse mëre ki nevoj me fol, mëre gjisë, po të kuptojën e ty. A ki naj problem? Tjetër, kallëzo që s'rën se mbark. O, më fal, beb. Veç për qëto, veç që e bën një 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 tjetrit beb, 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 bash për qëto arsye i për shumë. Hajde, dhe more e men, se s'ko me ta gëzu ajo që atë kerr, kurrë për dynje gëzu. Unë e gjallë, ajo me gëzu kerrin kurrë. Beb, që to ma ke bli mua? Ë, beb, ty ta kom ble pa shatë lumin Allah, po ma preshën surprizën këta këta veremat. No, është bër beb, më stani me rëndësi që t'ka shku menja. O, faleminderit. Ma zemër, ja për ty, ja për ty, oj zemër, më shpirt jem. Nelu, nelu veç pak, më si më shto, beb, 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 më keni bo, shishën zora, kerri, qëri herë. Qa bojnë unë? Shen shu, shen shu, bo hiq, borë dhe me torë. Pse? A që të kere ki ble nusë sha? Po nusë së në unë, qa zemër qelca? Faleminderit. Ja, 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 ja. Nusë që ja kom ble. Po edhe ty kom e ta ble në unë, më sanin. Ta o gëjën. Ah. Sanin. Aj. A ka të pëlqen? Hiq, hiq po më pëlqen. I kesh. Në shka e bleshe ti kësaj? E, Kjo, as kerrë s'di mi gro. Bile, bile, as lejet kerrë s'ka. As nuk din që është dhezet kerrë, bile. Kush nuk din mi gro? Të e mëre s'di mi gro. Ai, Kush nuk ka leje? Ti s'ki leje. Që, edhe qa ki e gërgjul plak, qa po gjelozon. Burri jam ma ka bli kerrin, me paret veta jo me tua. Kush po gjelozon be? Unë po gjelozoja? Unë e? Po po ti se edhe shumë i ka vreje. Wow, çfarë kerri të bukur të pash ka ble, sa më pëlqej ka. Hiq po vrena. Shumë po vrejesh. Shumë i ka vresh, në. Fart për pallitës, do me thonë. Fart. Shumë po pallit, na? Tepër. Noshtë. Kja hedhi një sy lejes të kerrit? A i ki sy zë djali jam se së larg, Tu ata? të mijet, a i Po, ki? s- Haj, që? noshtë. Qëtë është emri? Po Shqiponja, po sho, Pra, lindën në spital, pra. Gjema, Gjermani ki linda, Po. good, mashallah. Që, data e lindjes 1978. 78 si a? Numri personal është ai. Po, personal, 78 në po shka lindë. Ja, numri personal është, non. Apo të pëlqen, zara zara kum ble. Hish po më pëlqen. Marrë dhe të mi orë. Në unë është më shme bledhë ratë, në unë është më bledhë ratë. Tërë. Që Po, a ta- peshe, a pet po vrejesh. Po pallitës, non, po më vjen keq. Po, va. Po më vjen keq, po. Bo, po më nona me mojt, po, po më del, vallaj. S'kam qa bëj. Beb, a dole me bojna një gjiro bashkë? Po, vallaj dole, më ne ulla për para ti, ti gron kirit më shë kirit, ki e ullet mash. Shtrigo, shtrigo, veç unë edhe burri jam po dojna me dal, jo ti. U surra e zezë. Hajtë, thënë e qofin. Qytë më qofin. Hajde. Hish po më Ç'të do të... Hash po më nin bile. Pesh pare shem të jep. Ai, sa kire në komposhën e, sa purdha kire dhërat. Të se dhërat tash më se mbo valloj. Sa s'po vyn. As po më nin bile. Hiç po dhe se s'den as, as, as me dhezë. Po deka. Që pi kallëzon ki, më si kallëzon, se lejen e ko. Qa është? Mëre po më shkel. She, she, she. She, dolën vallahi po dolin. She, she, she. Më si kallëzë, më si kallëzë. Le, le ti më shan, le ti më shan. Se që shtë mësohet mi gro. Ha. Haj, ula oj. U prish e ore një krejt. Që u t'i blin nushish, kerr, 0, 0. Nale, nale, nale. A je mirë? Qysh, më shkoj, më shkoj, djali, jam apshtove. Po, po, A je mirë. gjallë? Mirë jam, Shë shefi i zotit. mirë jam. A do të migro? Ik mëre. Çfarë të gajt me ti kerrit? S'kam nevoj për këtë kerrin e hiq. E kam BMW-n, e kam Audin, e kam Mercedesin. Je, që ki qef non, merre, merre grahi, grahi që ki qef non. Ha? Gra, po mëre, grahi më stanin, merre. I vogël, Merre, po, po, i jo mëre, grahi. Si, si vogël. Grahi. Qysh e paske afru karikën të dëshe me puth vëllanin, a? Hajde bëse as të si e ma e madhe se one. Që, Shërdhash. edhe ta japi kerrin edhe më gjonë ujna. Që një qysh dhezit, jo me me gjysë orën kem. Hajde se i ri, dhe sa mësova pak. Që? Zamër qa ki, apo tu të shqëpi gronën a thot kerrit, a? Jo, veç kam probleme zemër, të edin pistaftit e pej. Kam probleme në të edin. Ka dal, ka dal. Apo të me thonë që në s'kum dit mi gro kerrit, a? O jo, mëre, veç kam probleme zemër, të edin kur aftaft e sene. Unë rrok zemra, unë përdori kokra të edin aritmia e... E, u mshel, mirë është. E tash... E, valla, s'ki çka bën. Ha, benzin të koka. Benzini kopet letë. Ik po! Po beb kanë më tranu shoqet e mia kur të shohin çfarë kerri ma ke ble. Shtrajtë e kum ble gji, zero zero e kum ble, garanti të ta mu shvu me noftë. E di unë e nona s'lem pa Po noftë. thua. Pa pa shek bre, go, nona e kam jam rrit me të. Ama për shumë i mirë, di që shi pucet. Edhe vëllojnë edhe për veti me nona me morë të njëjtin ngjyrë të kaltët. Shtova! Qa, thash, e kalon me Po, mush e. noftë kështu, kada kadole, edhe mos më ju pas një mililitër, kështu, kada kadole. Holl, duhen i me qitë sonë të unë, shtova. Se Gjallë. qa bo, Ha? kura kerri. Kirri, cili kerr? Kerri jam. Që qa ki ble kerr, a? Shkëlzeni më i për ditëlindje që ma ka ble? Ai vogli, a? Fiati? Qaj? Ua, i shqipërisht? Jo, me e shpovyke. Qysh? Qysh? Tu O, në jo. të poshte me të me kerr, pët, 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 pët. Në shko janë nisi me dol tim prej haubesh, u tuta, janë nisi mu koll, dola pi kerrit, heca në kom. O, ka kire e lëp? Ha? Ku më kire? Kerrit u koll, që të poshte. O, shkun të të me të Qysh një, moj o, tu lu. koll, që e të thonë? I prishtaj, më shkuri hini flaka, thash, Oj, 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 u, u ka A kerrit, Ti kerr prishta? O, lo, o, zero, zero, kum ble pasha lumin Allah o gji. ta kanë shu, ai, senën materiale që në sen, në O, ornament. ku kire mërë, o, Ej, gji. more. Ha? Që tu koll, tu koll, që ti Gotë, poshte. gotë, nga, nga, o, nga, Tu o, koll, tu nga, koll, o, poshtë. ku, ku, hajde, hajde edhe të Ja, ja, hajde, shkani, shkani. O, hec, mërë, Shkani, shkani, se unë e pëtova, a, unë e mirë për veti. Kalma ti, kalma ti, kerrin mu kalma, me t'po në fiatin tan.